puna këtu në ngrotorin e qytetit filloi 3 ditë para afatit zyrtar të zakonshëm. Termokos nga ky vit për herë të parë do të filloi furnizimin me ngroje edhe në një numër ndërtesash në disa lagje të Prishtinës. E nga afër, procesin e fillimit të furnizimit e përcoli i pari i kryeqytetit për Parim Rama. Tash na kemi ndërtesat për shembull në lagjin Ulpiana, disa ndërtesa në lagjin Ulpiana që nuk kanë qenë të kyçuna, kanë me qenë të kyçuna për herë të parë, në lagjin Bregun e Diellit po ashtu. Shtrirja ka me vazhdu edhe në pjesë i lagjit Arbëria. Rama ka shtuar se kanë në plan zgjerimin e ngrohtorës së qytetit. Në aspekt të zgjerimit të termokosit e dim që planet janë që me dyfishu, do më dhe më prej 140 MW ve jemi në 280 MW, po ashtu e kemi edhe projektin e madhë të Solar for Kosovo me panela solare i cili shton edhe 35 kW në fazën e parë. Kryeshefi ekzekutiv i termokosit Fisnik Osmani ka njoftuar edhe për disa projekte të tjera sa i përket ngrohtores. Ngrohtoria i ka dhe disa projekte të cilat po vazhdon me i funksionalizu, si që është modernizimi dhe në stacionet e reja, si që është rjeti termik zgjerimi i ti. Mirë po, sa shuma e borxheve ndaj termokos? Por dikon 16 milion. Fatkeqësisht nuk është që kemi mri me ndërmarrë diçka ekstra në këtë drejtim. Nga java e ardhshme, pritet të filloj furnizimi me ngroje për disa objekte të lagjes Mati 1. Gjatë këtij sezoni do të filloj furnizimi edhe për 86 objekte banesore të vjetra në qendër, Ulpian, Dardani dhe Breg të Diellit.